Me qokat, me qokat nuk që kanë keq. Tani, ju të dy. Tashi, tashi, ja, ja. Ja, ja, më për më. Ja, pas kam ka ra përtu pistoleta. në treshin ati që kur kam hy. Okej. Atëherë këtë dolli po e ngrej për Rozanën. Për gjithë ju që na keni ardhur këtu, faleminderit shumë që na keni respektuar. Edhe na sollën dhe ushqim për të ngrënë se si ishim mirë këto ditë, edhe kemi rajë që nga pesha. Gjithsesi, faleminderit shumë që na erdhët. Do ju uroja mirë se ardhen, po ju erdhët vetë, jeni si shtëpinë tuaj, se është Top Channel, është Big Brother, është për gjithë ne. Dhe gëzuar të gjithëve kaq. Zuar, Gëzuar. zuar. Zuar, suksese. Zuar mirë. Oh, faleminderit. Kam e fije emocione, por s'ka problem. Hajde, hajde se si... Atëherë, unë s'po i them për ju që keni ardhur, se në fakt kjo bëhet çdo vit, edhe ishte e kuptueshme se ju do vishit. Ne falenderojmë gjithë ato shqiptarë që na mbështesin një janë radhë parë. Edhe kur mos harroni se dashur shqiptarë, çado që ndodh këtu, ka me ngel këtu. Ato që do me e marrë jashtë, ta marrin, telefonin i kanë tanë. E rëndësishme është që kur mos harroni se sa herë të ulesh, gjithmonë do ngrehesh. Mesazhi e më i rëndësishëm është që këtu nëse keni pa momente që kanë qenë o zot si ja tha kjo këtij ose aja asajt, ja ku jemi sot, qeshim me Selin, bëjmë biseda, kështu që tana gjanat i ngelin lojës. Ato që nuk mendojnë që janë të loja, nuk mendojnë. Atëherë, e rëndësishme është që ju tanë të kënaqeni me vetveten, se ne do kënaqeni si ishit ju, si si ishit ju. Kaq, respekt.